ne sigurisht do të kthehemi tek një pjesë tjetër tek ajo e terrenit që un po mundohem po e them kështu në thojse se është një lloj eksperiencë e re, po edhe një farë eksperimenti që ne mundohemi të vëmë veten në pozitën e shumicës prej nesh në raste të ndryshme. Si unë kësa radhe që në teren kam vendosur të bëj diçka tjetër e në mënyrë që ta kuptoj edhe më mirë. E këmë gjithë pak në pjesën e parë një formë pak më të këndshme, më të butë, po edhe që e shenë një realisht se si duhet një njeri gjatë një muaje, po dalë të këtema, me një rrugë në mesazare në Kosovë, tja dalë që të pak të nato elementare të gjëra që pa tjetër duhet i paguim, të paguen dhe të shohim se sa në mbesi në fund. Kësaj radhe këmë dhe pru kështë. Dhe ke përmbledhur shumë bukur me një storje, të cilën po ma mërmendja që du t'a pëlqejnë edhe shikuesit. Të shkësu. Mund t'ju japim kohën për me po, prej kondit tënë dhe me një shumë prej 250 euro, se si mund të jetohet në Kosovë, apo se sa shpenzohet për gjonat elementare për një jetis. Ja mundu me zirë në një formë të veçantë, pjesën e pare ka vendos vetën në kompozit, ndërko në pjesën e dytë e shojmë një realitet të hidhur në fakt, po që të regon një jetë reale të një pjesët të qytetarëve të Kosovës. Të cilët i ketë aku dhe të cilët pavarësisht historive edhe këti realitetit hidhur që e ka ndonë me ty, edhe gjatë të bisedës, mënyra se si flasin edhe se si e tregojnë këto edhe me sësa shumë dashuri qasen të kënjërzit e tjerë, t'len me mëndu që definitivisht shumë njerëz me shpirë të madhe dhe me shpirë të mirë kalojnë shumë vështërsi në këtë jetë edhe prap nuk dërzohen edhe prap e gjenë diku një cop vullneti edhe një cop shprese për të zbarë ditën e për t'i thonë vetës më mirë punon se sa t'i zgjatë të zhdorën dikujt. Dëse që kjo është një motiv për së cilën për neve me të regu që pavarësisht jetë asasirë në bëmi të fortë. Hajde, shojmë zojnë. Ti që gjithë mund ju të këj me diska të rejnë. Sigurisht po pysë një vetën se sëtë nështë ako me bu një kamet fshejor, mas i veç po gjindem këtu dhe ka raste kuron prej këtu i kam prezentu kamerat e fshejora. Jo, sëtë du me marrë me një temë sociale e cila është një temë që i brengus shumicën prej neve. Tu e marrë parasysh rogat se sa pak na e përmbushën nevojat në Kosovë, për të cilat nuk janë heqë që farë të dëshiruara dhe është një temë të cilën e dëgjojmë prej shumicës, prej njerëzës që i njohim, prej shumicës njerëzës që i takon në rrugë, e cilët do të mundohemi me i taku edhe satë. Po përvesë kësoj, unë këmë mundu, si një menazgjer jo shumë i mirë i parave, ta shose qka mund të bëjnë qytetarët tonë me 200-250 euro që i dëgjojmë si rrugat më të shpeshta, e që ka dhe më të vogla fatkecisht, por ne dëshojmë se me këto të ardhura sa mundën me andalë kur ata e marrin këtë rrugë. Normalisht, si se cili prej nesh, fillimisht bëjmë pazarin për shpe, e unë në shitoren e lagjës shkova pikrisht me bu pazarin. Tu e marë parasysh që qmimet janë rritë, do të me pas kujdes që apo blej. Sigurisht mas pare mora një 5.000, se s'pi dijet, 25 kg, 10 euro 50 cent. Një komplet vaj, 22 euro 50 cent. Një komplet qëmsh, 12 euro, 7.45 detergjenti, skena ka jam psyn për të, shiqerni me edhe kjo një 4 euro 20 cent, a më starej dhe qojnë kur qysh se kur shkojnë shpejt du të me pi qaj, një 4 euro 50 cent, pe marrë një edhe pse si dijet shkën shpejt. Normalisht në këtë sezon e kena ku në tushive ajvarit, një 3 paketa spesat kosht një 27 euro, edhe do që si cikrima veç që të më shku një 104 euro 50 cent. Edhe një 50 euro i kom bërë që mi ka shkru në tetore, që të më shku një 154 euro 50 cent. E dhe me thonë, tash më kanë mejtë veç 96 euro. Me të qa me bo mërë edhe një mujdet. Nese, hajtë, se zdo mujtë që ashtu t'jë mësu ma. Normalisht, tash duhet me jam sy mi pagu dhe faktura.
Veç me qëto borës me mi pagu krejt, 2 milion do për ditë shtira, bile një 10-20 euro. Kështu që shkuva për pagesa në post, i pagua një 50 euro fakturat, trymës, tujit, mbetërina, plët dhe tjera metën, këqyri a bëjdi qysh mujnë e arshëm, se ndryshe shansa s'kam. E me këtu 40 euro, me shku, me knas pak vetën, me abu pak vetët hizmetën, bile që të flëk mi prej. Po frizere vendu si nuk mi mull parët, mas i kalzua që më ka nejtë vizit edhe 40 euro. Tash do t'mi do një 12 euro se për një muj që ka që mbohet autobusi veç me shku në punë. E në shumicën e rasteve është mas mire me jamë sydhe në kom. Hirun pare të ana i kifle se për kafe mas për bëj fjallë, se të pepi një që të në aparat e mura edhe ma lirë, a ditë të tjera e pi naj turket e shpia, naj qaja, bo dyqysh. Me 28 euro që më mbetën, s'ki që ka bënë. Ishala s'vindit shtira se veç do t'me kap telefoni me njerë. Po, vlojem, që është këm? Mirë ty be që është mirë be dhe alak, si në Kosovë, mo. Që është përgallën ti? Apo më rëzit një? Hajdeni, hajdeni. Dëk në. Që sa që këna po. Allo ve sartëve së qëshia e mirë. Së për dëk në pizonit? Po, ty be ngësht pak o më zonëve që thash më s'ki një 100 euro po më vynë që ashtë të dëpun. O, faliminderet lojam, hajt. Qatë të qëmi, qatë, hajde, qao. Unë sot vendosa me bërë një historie të tjilë sepse është vërtet shqetsuese se largimi të rinjve nga Kosova. Dhe një ditë do t'ja udim vlerën, por shpresoj që aje ditë të mos jetë vonë. Zotrin Muslet Akova, pas ka dalë me shiu ditën sët, me që ishte me bashkëshorten, e poshë që përkallon të një ditë mirë fillimisht, aja është rëndësishme që qysh do që janë rrethonat njëri me shiu jetë me mundu të faktën. Tema që këmë dalë sët është një temë që mjaftë të ndishme, një temë sociale që njerëzit nuk përkanë mundësi me të ardhënat e tyre mja dalë muajet, prej muajet në muaj, shkaku që tornat po janë shumë të vogla për qytetarët e Kosovës, një shumicë të madhe. Këtë problem, sigurisht keni hasë edhe ju, ki pas problem tjilë, dhe të mësli, sepse po e shumë se njerëzit veç po thojnë të njëjtën gjabë, edhe ata që i tahua më herët, po ka problemet më dha, se s'po ka tornat mjaftushme. Po, tash shoqja kur gjanë, për shembull një vend me punu, po me punu edhe shkon me pastru, dikun 100 euro, 150 euro, vend të lisht me dal 1200 euro. Po tash që në shtrejtue shumë senet, edhe jemi me banesë private, edhe po duhet mi pagu edhe banesën private. Sa është banesa private nëse mundëm? Banesën a ka lirua 100 euro. Po, është, e ka mundshme, është shumë problem. Po ka i herë ai nuk na merë, ai gazda. Okej, okay, ju lenë pa tolla. Po, është se, mirë kuptu shumë me po, situatën që po, se e thëtë ku t'jeshtë aty, mëse le vetën keqë. Keqë, për ushqim për këtu. Po, edhe kështu që që tash që në rritë shmimet, shumë problem i ma me arritën, dhe më thonën, mujnë, pejtë parin. Po për do të mja dalë, dishka... Po qysh ja delë për shambëll? Dimon dikosh në herë, apo... Po. Është... Tash më shokë që të më gjohin mu, për shambëll vinë edhe i thënë musë, he, hajde meri, do më thonën, një paket që kështë ushqime, dikosh të që do të hola, dikush të thotë, hajde të pastroheni me shoqen edhe me mësh punës po. Hajde ndihmoj anë. Po, se s'mundosh je diçka jam i shëndet? Po, jam prej rëhumit kont, s'po muj me net fort kom. Po janë hova i ndihmoj diçka. Nuk i mundsin e kur je më mirë me shëndet. Po. Edhe pa arsye që tani edhe ata na dhon ju ndihmojnë në çdo fund. Edhe pse na godit çaq për shembull, ju dhan pak më shumë. Po, edhe kështu. Po, prapë është e pamundshme deri në fund muajit, sigurisht nëse ju kish ndihmu dikush, ju kish dashur me një dhëmbësh në shitore ose në market. Po,
e kemi ato në shiturën që nga ato që thët mës duroni për shumë. Po hajdeni, që keni nevoj, merreni edhe... Ka edhe që bapturja, ka edhe ato ushqimore, thët se mës e s'keni ju thmi, thët që të kuqitit hajde ka, po neve për na vjene... Ju vjene dhe kes, normalisht, njërën kësë situata. Në dalë me fitue, për ato syrë. Na shqiptarët, shqyqyr që jem pak ma shumë zemërgjon edhe e te kaloj ma ndryshe se valohen të shumë ka në event tjetër të Evropës, nuk e di, po thëm që... Jo, ka edhe atje, se edhe unë... Po, për diasporën e ki fjallën apo për ndimat atje? Ju në bëndi kush për diasporës? Se kemi kërkan atje? Tash, jo, s'kemi kërkan atje, veç për para ku ju më konën para lufte që ju më konë atje... Ke punu atje? Jo mik si azilat. A, si azilat. Edhe tani na kanë ndimu, ka edhe atje, ka, veç shqiptarët janë... Zemërzon, po, kudë, po shqiptarët kudë që janë, na e kemi zemrën e madhe durën shtje. Se tash kur shkoj ato, bëva ki une i prosis me hongër, a në nxenjeve në banzon, ku thëtë jo, të janë pagume, jo, po, e para të arsujë. A kur nuk ju në rritë qmimet, ja delë shumë dyqysh. Shpesojmë këto qmime më zëngritë ma shumë të paktën, nëse veç është puna dhe i shala ullën. Tash... Jo, e kam një lutje. Po, më thëtë që e ke një lutje dhe unë du me të ajatë për dhe mendin ty, veç unë atë. Unë e kam një lutje që këta qeveritartë të të këqyrin pak edhe të të këqyrin me të ardhënat me ardhëm, në barazim, se me jetu diqysh, më smishtri dorën pa nevoj. Për pak buk. Se gjdo kanin ku t'ja shtrish dorën, për shambull, e ngushton ato. Nije shkeq. Po, edhe une nije në keq, edhe ata nije në keq, e para të rësye që të të këqyrin standartin, sa është standartin, të të qkojnë me standartin, me të qkojnë pa ushal. Ju kësha lutë shumë me marun një parasysh atë klasën e ullët me tarna që njën edhe me dalin një ekip ose me shiku këta njerëz du me thonën që për me pason një stabilitet në popullë dhe mi pas mundësit pak matë. Edhe ju përshëndet shumë. Përshëndet shumë, respekt. Pavarësisht situata, qenë ke njëri pozitiv shumë, sepse poshtë mënyrën që shmu afrove, të falen dhe rej shumë. Po, unë e poshtë edhe po ta qefë që ta të shikon dikur që mëst heshëndëm, du me thonën, po ta të dinë që në qëfar kategorie jemi edhe me shku një mesatare. Emrin se e pate... Muslibityqi. Zotri Muslibityqi, të falenderoj shumë, shpesoj që të vinë dita ma të mira në këtë Kosovën të ndashër, e të jetoj ma të lumëtër, e të bashkumë gjithmonë. Falenderit edhe piteje shumë, edhe prej stafit t'ju. Falenderit shumë, natësi. Që ju ka qitun edhe për me i shiku problemet e populatës. Absolutisht, kjo është brenga, edhe duhet tjetë brenga se cilët për e të njësh. Falenderit shumë, edhe njerë pëndojme këtu për të vazhdu edhe më shumë me këtë tem, e për të kuptu më shumë edhe se sa e fështirë është të jetuat me një rogë më së të mesatare, sepse një rogë mesatare do të ishte mirë, po një rogë të ullët e ndoshta ndonjere edhe nuk ka heq. Na e dim sa fështirë është edhe ne, që e kemi ndoshta një standart më mesator e më të mirë, se një pjesë, një shumicë e madhe e njerëzve që jetu në Kosovë, e shohem sa fështirë është me mbjetu këto, me ato të ardhura, e le mo qështa zëtria, zëtri Muslivu, që ndë njerë nuk ka edhe heshtë të ardhura. Shpesojmë që ditë mirat vinë serëzesht në këtë vendin tonë, e të mos mendojmë të ikim për këto. Zotri Pastriu është njëre që një mëti edhe që shumë shpeshe takoj në qytetë edhe në vjenë mirë se takoj. Po, fanë njëre. Jemi njoftu në korez, pikrish në punën ku e bënë. Po. Edhe jeni njëre shumë pozitive, merë jetën, gjithë që ka mirë pavarësisht rëthonat që i ki. Po, duhet me i marë, s'ka. Pavarësisht që nuk mundesh me jetës mirë, ki probleme. Jo, nuk kam probleme, unë e kunëraj që ishen me të halkë, unë e mirë i kam punë. Po. Jetë të punu pavarësisht të gjendjes që i ki. Po. Sa është shtirë për ty? Fështirë o balë.
As gjumi natën. Cëllat fështirësi e në matë noja ata? Ma shumë nuk o merë gjumi natën. Gjetë natën rëjqut në televizor, telefon, s'o merë gjumi. Mendime? Mendime, kujtime, tënë ato. S'po munëm me reabilizu, ta është po thojnë e kena rritë penzijën, ishalla e kanë rritë. Ishalla, po shpesaj të pak tënë që juve që mas shumë të keni kontribu për këtë vend, me... Kush e din, po vëllohi, ti duhesh me ditim ke pa, sa tha si hjeku në pejatu i pikurrizi. Edhe im valit të kumë. Për çka? Për 3 euro. Çka janë 3 euro? Veç më smi ashtri dorën. Veç më smi ashtri dorën kërkujt. A ka njerëz që interesohen për ty dhe afrohen, flasin me ty për gjendjen tënde dhe mundohen me të ndihmojnë kështu? Po, ka shumë. Shumë ka. Ki shumë dashamirë njerëz. Kam dashamirë shumë, kam gjëja se i kam edhe tre vllazni jashtë ata për familjen e vet punojnë. Absolutisht. Kërkoj falje se kanë ardhur kamerën, jam koncentruar ty dhe po na i kamera, i kërkoj falje dhe shikuze. Zoti Bastre, sa është vështirë me jetu në Kosovë, sidomos në gjendjen që e kite? Vallahi. Vështirë është. Për çka është mas vështirë? Pse mas pari duhen lek gjë se e kam smuje në. Me 75 euro ku me mirë gjallë, a me blej banë, a me blej hapa, a me blej... Ski qka? Ska shanca me ato. Ska shanca me ato. Se vetë s'kish ndimu dikush t'ishe mënu me punu punën po, që e po. Po, vëllohi, isha hi në roj diku në vend. Kishe punu edhe diska tjetër? Kishe punu edhe roj. Edhe një pun tjetër? Po, vëllohi. Pa vashë si zhendje? Pse, veç mos më bom i tja që i kërkujt. Definitivisht. Sa është shtirë me menazhu edhe që shë adel me menazhu? Gjumi natë nuk u merë. Qa me marë nesër? Qka me po nesëra? Qka me punu nesëra? Zdi që shpia dalin këta shqiptarë kështu. Unë uroj që ditë mira vinë për neve, sepse vërtet kemi pas tragedinë këtë vend, kemi pas... Pa tjetër, duhet me... Qka nuk kemi pas ditë fështira dhe shpesoj që t'ja kalojmë... Po, qysh, duhet me... Ti pavarësisht unë të shëtë gjithë dhe delë shëtit. Po, ma mirë me dalë me shëtit me hupë ko. A ke takuna i shokë sot, ke pina i kafe? Po, kam pi i kafe. Ok, stash pepime dhe ka një bashkë kismet. A e pranën po, me ti ka një kafe bashkë? Me shumë knatësi, e pim ka një kafe bashkë edhe ne vazhdoj punën tem. Po, jo sigurisht kemi e taku na i mikë, kemi e shku në shkërë. Po, kemi e shkërë edhe... Ju përshëndes dhe shamirë. Për fund që të me thonë diqka? Ju fanderoj për të fjallë të mira që ka një digjova për këti shoqi, nashta ma pranën edhe mu që akum full, tong shihëm tjera herë. A e mderë shumë i ndërëm. Tung. Bashme se din, përshkojmë pepim ka një kafe.